Rikthehemi në ditarën, dalemi tek të tjera zhvillime nga vendi. Konfirmohet masa arrest në Burg edhe në mungesë për disa persona në kuadër të mega operacionit të SPAK, ndërkohë që në orën 14 pritet që të jepet masa edhe për Emiliano Shullazin. Janë 4.5 milion euro pasuri sekuestruara, ne do të flasim pas pak, por ndalemi fillimisht tek masat e sigurisë. 9 të lënë në arrest në Burg një ditë më parë, për 5 të tjerë masa u dha sot, 4 u lanë përsëri në arrest, por në mungesë Armand Bajrami na sjell detaje dhe çfarë do të presim në orën 14, Armand. Po, Denisa, gjykata e posaçme ka konfirmuar masën e sigurisë të dhënë mungesë për 4 nga 5 personat për cilët ishin lëshuar urdhër arreste nga ana e gjykatës posaçme në lidhje me mega operacionin e zhvilluar fundjavën e shkuar nga ana e prokurisë posaçme SPAK, ndërsa për një prej tyre masa do zhvillohet në orën 14:00. Në masën e zhvilluar, në seancën gjyqësore të zhvilluar gjatë orëve të paradites, që nisi në orën 10 e ndërprerë, më pas për një farë kohe, për t'ju dhënë kohë avokatëve të mbrojtës të njëshim në materialin voluminos të dosjes, mbetën, u konfirmua dhe do të vijojë masa e sigurisë arrest në Burgë caktuar në mungesë për Besian Xhixhën, Enver Divën, për Gjergj Sukalin dhe për Albert Zajën. Theksoj që të katër këta persona ndodheshin ndërkohë në qelitë e Burgut, teksa morën edhe një masë tjetër sigurie arrest në Burg, dy nga cilët Besian Xhixha dhe Enver Diva për ngjarje kriminale, vrasjen e vëllezërve të dyshuar deri në këtë moment dhe në gjykim për vrasjen e vëllezërve Haxhia në Durrës, ndodhur gjatë kohës së pandemisë, ndërkohë që Gjergj Sukali po ashtu i paraburgosur dhe në gjykim nga ana e gjykatës posaçme në lidhje me disa ngjarje kriminale, porositjen e ekzekutimit të një biznesmeni, ngjarje që nuk u finalizua, por edhe episode të tjera kriminale dhe po ashtu dhe Albert Zaja, i cili teksa ju komunikua kjo masë e re sigurie, fillimisht e dhënë mungesë, ndodhej në qelitë e Burgut të Fierit, si i paraburgosur për një ngjarje tjetër penale. Por ndërsa për këta 4 persona që përmenda, u konfirmua masa e sigurisë arrest në Burg dhënë mungesë për Emiliano Shullazin, i cili njëkohësisht qëndron në qelitë e paraburgimit, edhe për llogari të një dënimi të mëparshëm të dhënë ndaj tij si drejtues i një grupi kriminal të përfshirë në gjobvënie, por njëkohësisht edhe si person në gjykim në gjykatën e posaçme për dy ngjarje të bujshme kriminale të ndodhur në vitin 2005 në Tiranë dhe në Durrës. Masa ndaj tij për një masë të re sigurie arrest në Burg pritet të zhvillohet në orën 14:00. Falenderoj Armand për detajet. Nëse